një nga pikat më të nxehta të Kosovës, duke qenë edhe pjesë e Komisionit për Siguri, është Kosova gati për çdo skenar të mundshëm? Kosova duhet të kalojë këtë proces për me kthyer suverenitetin e plot në vendin tonë. Pasi jo se kjo ndërhyrje e kthen leçmërinë totale në veri. Veriu mbetet një pjesë me një mini anarki, kisha më quajt. Nuk është në anarki veri. Një mini anarki. Po, ajo është një përpjekje gati sikur shqiptarët e Kosovës që janë sillën vitet 90 në raport me Serbinë, ata sillën në atë variant në raport me Kosovën. Mirë po, ata i kanë dokumentat e Kosovës, i kanë letër njëftimet e Kosovës. Dhe kanë qindra miliona euro po, investime nga Serbia, që ataj, Kosova nuk po indojë. Serbia investon në Kosovë, më thonë. Është nërësi që investon në Kosovë. Por dhe bën po, dhëmshëm ndryshim të demografisë. Kjo është një problem që Kosova duhet më marrë. Me të, Kosova, për fatë keq, më thonë, nuk ka ndërtu një strategji të qartë në raport me Serbinë. Më thonë, krejt veprimet i kalon faktori ndërkombëtar, bashkësisë ndërkombëtare. Edhe Kosova nuk ka ndërtu një strategji mosil në raport me Serbinë dhe si mosil në raport me faktori ndërkombëtar. E kjo është në proces që duhet më ndërtuaj e strategji. Okay, ndërkohë sëtë kemi edhe një pamje, gjandarmëria serbe u pa në afërsi të kufirit, po ashtu raportuan se forca serbe gjoja pa afrohen, afër Kosovës, si këni pa këto zhvillime, jo, okay, fotografinë e kemi të kolegut Arton, si këni pa këto zhvillime dhe sa konsideroni se ka hapsirë për tensionim të situatës, apo gjithçka është në kuadër të një beteje politike, kështu për të treguar forcën? Serbia është mësue me veprue kundër popullit pa armatosur, kundër popullit pa organizum. Dhe Serbia nuk kujton me veprue kundër një shteti të organizum. Dhe Kosova është e organizume me polici dhe me ushtri. Dhe nuk ka mundësi kurse si me vepru. One, jam shumë i bindur që... Ja, këto jam pamjet pra të këtyre dy personave që u raportuan sot si gjoja gjandarmëria serbe. Gjandarmëria e ka për detyrë me najtë në kufi me Kosovën gjithmonë. E rënë, më thonë, është gjithmonë më në shpi pa me turbi për gjithë ditë. Edhe kërës është rruga e blokume. Po. Më thonë, është... One e vlerësoj, më thonë, sjellët e... Vucicit i konsideroj që është një siklet politika shovejnë e Serbe në Beograd, për ashtu se ata si politik shovejnë kanë investu këtë gjatë për me ndiku në Balkan, kanë investu këtë gjatë për me kriju e raporte që popullet Serbe luftu kunder popujve tjerë. E ne e këna po që popullet Serbe nuk është i gatshme me luftu kunder popujve tjerë, pa mërësisht që ka një politik shovene që mundohet me nëzit. E vetë veprimet e Vucicit jënë të natyre stil. Veprimet e kishë sërbe jënë të natyre stil. Me nëzit. Shamu jënë me shekuj tonë, kisha sërbe ka punu me jasimilu e popujt ortodoks që kanë egzistu në këtë pjesë tonë,